Në një kohë që qytetarët po përballen me krizë të çmimeve të produkteve ushqimore, kreu i qeverisë shton parashikimet e zymta. Në një takim me importuesit, Rama ka kërkuar shtimin e stoqeve ushqimore. Dhe prandaj ne kemi vendosur garancinë sovrane për ju, që ju të mund ta merrni dhe ta përdorni me garancitë plot të shtetit. Çdo kredi për të marrë edhe më shumë punizim, se sa zakonisht, për ta pasur aty për çdo rast në afat gjatë, sepse sot për sot gjithë punizimet, gjithë depot janë plot. U premton se nëse ushqimet të mbeten pashitur, do ua blej shteti. Çdo gjë që do të mbetet, do ta marrë shteti. Pra nuk është se juve do t'ju mbetet aty e pa shitur, edhe kështu do t'u mbisni para tuajat nga një investim me përgjegjshmëri sociale në këtë rast. Situatë kritike parashikon edhe për furnizimin me energji elektrike, por çuditërisht zgjidhjen e saj e kërkonte qytetarët. Një plan për të incentivuar, për të mbështetur familjarët, nëse familjet në një pallat do duan të investojnë për të vendosur panele diellore për përdorimin e tyre, për ujin e ngrohtë, ku diun etj. Dhe njëkohësisht për bizneset, nëse do duan të prodhojnë energji për fabrikën e tyre. Kryeministri Edi Rama i rikujtoi përsëri biznesit që të deklarojnë pagat e plota të punonjësve. Në të kundërt, do të përballen me ligjin. Përfitoj nga rasti që ti bëj thirrje të gjithëve që në deklarimin tjetër të pagave ta vën pagën, sepse do të godasim pa asnjë tolerancë aty ku do kapim. Dhe nëse del keq me pagat nga hetimi tatimor, pastaj do shkosh merr me prokurorinë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.